Dita e Europës në Tiranë u festua me përurimin e Parkut të Europës. Kryetari i Bashkisë Erjon Veliaj, i shoqëruar nga përfaqësues të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian në vendin tonë, mbollën pemë në lulishtën e re pas monumentit të heroit kombëtar. Ka disa që mendojnë që Europa është burokraci, ka disa si unë që mendojnë që Europa është një eksperiencë. Kështu që ajo që po mundohemi të bëjmë në këtë qytet është të kemi një eksperiencë europiane. Në fakt transformimi i këtij sheshi dhe i kësaj hapësire që ka qenë para deri një viti, hapësira më e madhe për makinat, sot është kthyer në hapësirë për njerëzit. Kreu i bashkisë deklaroi se Tirana është në avangardë e integrimit të Shqipërisë. Edhe në fakt për shumë gjëra që provohen dhe eksperimentohen për të parë, argumenti që ngjit më shumë është do ta bëjmë si në Europë. Edhe unë besoj që është në ndërgjegjen, në psikozën, po dhe në mentalitetin e këtij qyteti që të jetë avangardë e integrimit evropian të Shqipërisë. Për ne Europa është një udhim brenda vetes, do të thotë për ne si qytetar të Tiranës, transformimi i Tiranës në një qytet evropian është në fakt përmbushja e ambicës tonë evropiane. Më herët kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj pritet një takim të veçantë drejtorin e përgjithshëm për fqinjësinë, negociatat e zgjerimin Christian Danielson, me të cilin bisedoi rreth projekteve transformuese të kryeqytetit.